Përshëndetje të dashur dëgjues, mirë se erdhët edhe këtë të shtunë në emisionin tuaj Hynesha, si zakonisht me ju jam unë Elvana Shala. Sonte me mua është zonja Lumturie Beka, ajo është fillimisht gazetare me profesion, pastaj ka qenë ish-këshilltare e Ministrit të Shëndetësisë në Republikën e Kosovës, e aktualisht është drejtoresh për marrëdhënie me publikun në Kolegjin e Kirurgëve të Kosovës. Por si ka qenë familia e saj, cila është historia e saj e suksesit, e sakrificës, e dhimbjes, ajo sonte do të na tregojë përmes hapjes së kartave të jetës së saj. Dashur, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit shumë për shumë ftesën. Shumë kënaqësi me të pas në këtë emision si jeni në këtë dështu. Gjithashtu edhe për mua, është një knaqësi e veçantë. E thash që keni mbajtur pozicione të ndryshme, kontributi yt për shtetin e Kosovës është në forma të ndryshme dhe në nivele të ndryshme, gjithmonë në të mirë të mirëqenies së popullit të Kosovës. Keni mbajtur pozita të ndryshme, ju prezentova në fillim, por para se të vim të krejt ky rrugtim i suksesit tënd profesional, unë kam zakon që të gjitha hyneshat që kaloi në për këtë emision, ti rikthej në retrospektive dhe ta di si kanë qenë ato kur kanë qenë fëmijë. Kështu që në këtë rast, cila ka qenë lumturia kur ka qenë fëmijë? Një këthim shumë mbrapa. Unë kam pas një fëmri shumë të mirë. Jam në mesin e 6 fëmive të prindve të mi. Priardja ime, familjes time është nga fshati Radonjiq, komuna e Gjakovës, për cilën vend unë krenohem shumë. Unë rrjedhe prej një familje shumë intelektuale, atëvetare dhe kombëtare, që t'jep frymëzim për me vazhdu qëllimet të cilat ti donë mi arrit. Ajo që ka mu më banë me kujtu femirin ton time në këtë rast, është se e kem pas një femiri shumë të pastër, qiltër. Nëse dikush në lagjen ton e ka pas një top, ose një farë lodre, pa marë parasysh fa kukull ose diçka, ne nuk e kemi mbajt për veti. E kemi nda me krejt, shoqnin, me moshatart. Dëmë të nuk ka qenë diçka që e kemi konsideru personale. Tuajën. Jo, ka qenë e gjithve. Kjo ka ndodhë dhe me fmi tjerë të lagjës dhe të shkollës. Unë kam përfundu shkollën fillore në 8 mars, që për mu është, ka qenë, është dhe do të mbetët koha ma e mirë që e kom kalu. Çka kujton prej kohës së shkollës Mësusën, fillore? mësusën time, që për mu është prindi dytë. Vazhdon të kesh Po, kontakt me të? nga njëherë po, edhe pse tash në mosh, por e kujtoj me shumë dashuri, sepse aty kom fillu ti marr hapat e parë të arsimimit. Shkollën e mesme kam kryer në gjimnazin Bedrikojani Bedrikojani. Impej, e cila dallohet për cilësi edhe për suksesin që i ka arritë edhe për kuadrin që i ka qitë në treg të Kosovës. Edhe kam mbas luftës, ju e dini periudhën një dekadë që sa e vështirë ka qenë, jo vetëm për familjen time, po për gjithë Komplet Kosovën. qytetarët e Kosovës. Do më thonë, ka qenë lufta për eksistencë. Prindët e mi u largun të dytë nga puna, edhe fillu me pundore të mbajmë eksistencën e familjes nana, sepse baba pak ka pas probleme shëndetësore, edhe kurseshim këtë Nga ndërtim. kjo Kështu që pjesë. me motra, na e, edhe nana, e ke majtë eksistencën e familjes. Pas luftës, në këtë periudhë nuk duhet asnjëherë t'i lojmë anash bashkëdhjetarët tanë, të cilët kanë Kontribuan dhënë, forma kanë ndryshme. kontribu edhe centin e fundit për Vendin. qytetarët edhe për vendin. Sigurisht keni pas edhe Po, ju familjar jashtë të cilët ju kanë ajo ndihmu. periudhë ka qenë sa e vështirë, aq edhe e këndshme, sepse aty ka qenë Humane mbi gjitha. po, është shfaq pjesa e atë dashurisë mërgjimtarëve tanë. Do të thonë, ata të kanë dashur, kanë përkrah, pa ndonjë interes. Do të thonë, ka qenë Natyrisht. përkraje pastër, e qiltër. Natyrisht. Pastaj studimet, Pastaj si erdhi studimet, ideja që të studiosh gazetarinë? kur kam, mu më pëlqen sfidat shumë.
Jo me u ullë një zyre edhe me qenë me kry një punë edhe me përfundu aty. Kur i kumë të regune, babaj tim, i cili nuk është në këtë jetë ma, edhe i cili ka qenë bështetë si jim maj madhë gjatë gjithë karierës time, a im kam bështetë nona me pak rezervë, sepse si nonat që frikohen edhe e marim ma ndryshe këtë punën e gazetarës. Por babën unë e kom pas ato që gjithmonë ka përkra dhe në kotë të lumtura edhe të fështira edhe në gjitha përgudat kohore. Ka marë Prishtinë. Atëhere në Universitetin e Prishtinës nuk ka pas fakultet në gazetarisë. Ka qenë shkolla e lartë në gazetarisë. E kam përfundu, në vitin 2001 kam fillu më njëherë pas vitit parë të studimeve me punu. Cila ka qenë puna jote? Televizioni Kosovës, në televizionin e Kosovës. Aty unë i kom marë si praktikante fillimisht që shkon, që fillon gjdo kund. Aty kom fillu mi marë hapat e parë të gazetarisë. Unë gjithmonë jam mirë njësë. Ishtë drejtori të televizionit Kosovës, të Takim Zatriqi, edhe të drejtori të radios Avnis Pahejot, cilët gjithmonë kanë pas ofër, gjithmonë kanë këshilu, kanë kritiku. Pas kemi pas pjesë të shtëpisë? Po, edhe këta janë dy personat që mu mas shumë të kanë investu të në aspektin profesional. Në aspektin arsimor janë profesorët e mi. Po, natyresht. Që edhe sot janë mentorët e mi tjetës. Po, lume, për te i profesionit nuk e keni lënë anash as çështjet sociale, jeni marrë shumë edhe me organizata ju qeveritare në Kosovë. Pastaj e thash në hapje kur të prezentova që për një periudhë keni qenë edhe këshilltare e ministrit të shëndetësisë, zotit Rifat Latifi, ndërkohë që aktualisht mba një pozitën e drejtoreshës për marrëdhënie me publiku në Kolegjin e Kirurgëve të Kosovës. Do me thënë një përplasje prej gazetarisë tek çështjet sociale, pastaj tek politika dhe jeni rikthyer në shëndetësi. Disa forma ko gjatë të miksume njëna me tjetërën, një loj përplasje jo fort e zakonshme në mesin tonë, sidomos për një grua dhe për një vajzë të ri, si që keni qenë ju. Në gjithë këto profesione që i ke provu aktualisht, cilin e mbanë mendë dhe cilin e kemo për zamër? Gazetaria është dhe. Gazetaria. Po. E di që keni punu në shumë media të tjera, përveç televizionit Kosovës, edhe privata? Gazetaria është ajo që gjithmon e kinë shpirtë dhe e punon me shumë dashni. Sepse e danë. Profesionet tjera, pun tjera, se cila e ka sfidën e vetë, vështërsit e vetë, apo edhe knaqësin e vetë. Gjatë ku e sa keni punu si gazetare, cila ka qenë sfida me madhe, cilin të jenë banë mendë? Ka qenë sfidë ka plotë, por unë kam pas rastin të jenë pjesë e gjitha proceseve në cilat ka kalu Kosova. Të pas luftës. Prej formimit e institucioneve, dhe më thënë vitin 2001, rishpallis e pavarësis, edhe në proceset e shtetë formimit të Kosovës. Profesioni jonë të jep mundësi të komunikimit, takimit, njohjes me personalitetet ndryshme potnore. Edhe nëse cilën ta kem që na e kemi me personalitetet i tila ti mëson diqka. Intervista ma e veçant, cilën e ke pas? Intervista ma e veçant me akademikun të në gjendacin. Pse e cilëson si intervista me veçant në gjendacin? Qka ka pas të veçant e intervista? Oshtë ka qenë knatësi edhe në halë, endë nuk besojshëm se ne jemi, i kemi institucionet tona. Dhe më thonë kohën, kura i ka marë pozitën e kryetarit kuvendit. Ka qenë kryetarit kuvendit. Edhe kjo ka qenë, që asë njërë nuk ka me harru. A ka qenë kjo intervista e parë pas shpallis pavarësis Kosovës me një lider shtetëror? Jo, pas shpallis ka qenë, zotë jashim thotë që. A i ka qenë kryeministër? Po, a i ka qenë kryeministër. A jo ka qenë intervista e parë? Jo, pas pavarësis. Po, pas pavarësis. Dhe më thonë, por me
para pavarësis, ka qenë me akademikun të shumë qërë në gjatë datësi. Sahër që jëmë takun me të, jo vëtëm njërë zyrtare, por edhe private, unë kam su diqka për ti. Edhe librim i parë edhe shumë që e ruj me shumë gjelozi, dhurata ime mund të quaj maj veçantë, është që më ka dhuru akademiku jonë shumë i dërua në gjatë datësi. Jemi në momentet e fundit të pjesës së parë të kësaj interviste, po do me kalu pak të pozita jote aktuale që është në Kolegjin e Kirurgëve të Kosovës. Tash për te gazetarës, për te ish këshiltarës së ministrit, do me thënë fakti që keni pas të bëni edhe me pjesën politike të Kosovës, punoni me doktor. Si është punët, punosh me doktor. Se ne jemi mësu zakonisht me pas nevoj për ta, mirë po ndrysh është kur punon direkt për ta edhe me ta. Unë mund të them me shumë përgjësi se Kosova ka mjekë tjerë zakonshëm. Por duhet stimulim, kushte për ta, edhe ti përkrahim atë sa mundemi. Ju më thatë punoni me mjek tash, është shumë dalim i madhë prej një gazetarje që ka përcil zhvillimet, procesit ma të rëndësishme që ka kalu Kosova, ka njëherë dhe jo fort mira, protestat në veri, trazirat, protestat në brenda, zhvillimet të një pasnjëshme, këto, por besa që është naci. Është dalimi i madhë? Jo, dalimi është shumë i madhë, por më varët se si komunikon me ta. A kanë ma shumë teke politikanët, a doktorët në këtë rast? Doktorët janë shkënstar. Me të sfidu pak. Po, doktorët janë shkënstar, ata e shuhin bota e tyre është shkenca. Për dalim për i politikës që është diçka një fush krejtë ndryshe, e veprimit. Po, absolutisht. Po. Kështu që unë... Politika është arti së mundshme, se mjekësia është shkencë. Po, shkencë. Unë jam shumë e kënaqur që të rriton, eksplorojnë me botën, kërkojnë teknologjinë më të fundit, zbulimet më të fundit, hulumtimet më të fundit. Por, për me arrit këta qëllimet e veta, sepse nuk është kolajt edhe nuk është kohë shkur të del një doktor shumë i mirë. Kërkohen 40-50 vite, studime, përvoj, hullumtime, trajnime, specializime, subspecializime, doktoratura, dhe përton, ka gogja... Një pëtjet fundit lume se të këtë kësaj pjese, a mendon që Kosova nuk është duke bërë mjaftueshëm për doktorët e rinë që ti mbaj brenda vendit, duke qenë dëshmitar të faktit që kemi një trend në ikje, sidomos të doktorve të rinjë, të cilët me njerë pas studimeve universitare, po e lëshojnë Kosovën. Me qenë se keni qenë edhe pjesë e Ministrisë të Shëndetësisë, po besoj që në këtë aspekt pa anuar natyrisht ka partitë politike, mendoj që në këtë aspekt e din mjaft mirë ku është situata aktuale sa i përket mbështetjes doktorve të rinjë në Kosovë. Unë kanë qenë pjesë gjitha partive politike, kështu që cilat kanë qenë në pozit, në pozit, kështu që për mu gjitha janë të njajtë. Për mu është me rëndësi që politika, institucionet e Kosovës ti ofrojnë qytetarëve të Kosovës një mirëqenje sociale ma të mirë. Në këtë ras, doktorët janë anashkalu. Prej fillimit të institucionetve, janë anashkalu. Tash, ku ka qenë problemi, e din ata, po janë anashkalu. Mjekun, ose jo vetëm mjeku, po njëri sukses shumë, qoftaj ingjiner, ose një biznismen i mirë, ose një jurist i mirë, duhet stimulohet. Natyrisht. Por, në trend, është sepse generatat e reja, po kërkojnë mundësi të reja. Kërkojnë mundësi të reja dhe jetë më të mirë. E gjithë bota është në lëvizje, jo vetëm Kosova. Natyrisht. Po Kosova është vend më i vogël, 1.500.000 banorë dhe vrejë. Kështu që unë jam e pajtimit që ata të kryjnë trajnime të ndryshme. Eksplorojnë botën. Të eksplorojnë botën, por të kthehen Kosovë. Ajo tani do të bëj hapjen e kartave të jetës së saj në tri perspektiva. Lume, e gati. Po. Zgjidhni kartën nga e kaluara.
Lumet, çfarë mendimi keni për vetën tuaj? Unë jam një person shumë social. Edhe qëllimi im kryesor në jetë është që të ndihmoj të tjerët. Me sa mundësi që kam. Mendoj, dhe e bëni besoj në formën më të mundshme? Jo, e bëj, por unë mendoj që mundem me bëllë pak ma shumë për ta. A të kthehet ndihma që u ofron të tjerë? E kam një amanat prej babës tim të ndirë që gjithmonë ka thonë që ka jam e mos këqyrë kur prej dikuj që i bënë mirë me ta këthy, kështu që kjo pjesë nuk më interesan, asfak. Qëllimi kryesor është për me undimu njerëzve, por ama për me endin ata, apo ajon falenderus, kjo pjesë nuk më interesan. A ka pos momente në jetë lumja që është zhgënyu nga ata të cilve u ka ndimuar? Zhgënimi ju pjesë jetës, pa dyshim. Jo, kisha mujtë me thonë që jë mërzit pak, po jo zhgënim, se duke ditë mentalitetin tonë këto ka përdihet kjo pjesë. I ka përdihen letë? Po, me një kohë shumë të shkurtë dhe ka përdihen. Sepse, mendoj që kuj tjetër, se asë kush njetë nuk vjen për qefë me të kërkundim. Po, e fërti. Asë kush, edhe prik ti fakti, unë nisëm që am fale në rëndi kusha jo, nuk mendoj për këtë pjesë. Asë ku me mendu asë në tërmën. Uroja dhe shpresoj që ta kesh gjithmonë këtë vërtet, me atë sa të njo e di, e përmend edhe në fillim që e ke edhe tradit familjare, do me thënë, ndimën ndaj të tjerve, edhe natyresht shpresoj që të kthehet në format më të mira nga të gjitha ata të cilve ti u ke ndihmuar. Çka thotë tashmja në këtë pikë, zgjidhe një kartë. Në çfarë situatash në jetën tuaj jeni ndjerë e humbur dhe e çorientuar, si ka ndodhur? E humbur nuk jam ndjerë asnjëherë. Sepse kam pas një familje edhe kam që gjithmonë e kam afër, e kam shoqërinë të jashtëzakonshme. Që gjithmonë jam me ta edhe janë pranë meje. Kështu që e humbur nuk ndihem asnjëherë. Shoqëria e mirë dhe pastër edhe pa interes vlerësohet aty kur ti më shumë ti ke nevojë. Në ditë të vështira. Po, në ditë të vështira. Kështu që e humbur nuk ndihem këtë pjesë. Po e çorientuar? E çorientuar nga një herë, po të flas në aspektet private, nuk ndihem e çorientuar. Nuk ndihem sepse e kam dikun gjithmonë afër që më shkund kështu. Edhe të orienton ka jeta. Po, më orienton në aspektin profesional. Ju e dini që profesioni gazetarës është i gazetarëve. Nuk duhet t'i anashkaloj dhe kolegët e mi. E din ku shkon në punë, por nuk e din kur kthehesh. Kur kthehesh, Ka situata, ka pas situata që ka qenë shumë vështira, edhe nëse se kemi pas përkrahje në një një tjetër, aty komplet ke humbë. Po kjo bashkëpunimi jonë shumë i madhë, që ka qenë në kohët madhë vështira, nuk në kalonë shumë. Po du me të rikëthy pak ka personalja. Sonte, po na interesan lumëturia Beka, lumëturia Beka personalisht si person. Dukeni, emocionalisht dukeni shumë një grua e fort. Po a ka momente kër lumja ndjehet kështu komplet e rëzuar për tuke? Edhe thëtë s'moj mu. Jo, asë njëherë. E sigurt? Jo, asë njëherë. Pse? Nëse unë ndihem e humbor, ose e rëzuar për tokë, i kom njerëz afër që nuk mblojnë me u rëzu në tokë. Në momente të tilla, kush është personi i parë që lumja e kontakton? Personi i parë është vëllau im, Artani. Mande janë motrat, janë shoqënia ime. Unë e dua ta përmendi këto profesorin tim shumë të nderuar, që edhe sot për kram, për shtet, Enver Hoxhaj, ajo është mentori i jetës, që thot që po ma ka thonë që sahere që ti ki murzu, unë du me të pa ma të fëqishme. Shumë porosi e bukur kjo, edhe ju e zakonshme nga... Po, edhe nuk e harroj asnjëherë këtë porosit profesorit. E bukur që ka thot e ardhmja dhe e fundit për këtë round.
Në lidhje me dy kartat e më parashme, merrni parasysh shembullin më poshtë. Në lidhje me atë që po diskutoni, çfarë ndryshimesh të vogla pozitive do të futni në rutinën tuaj të përditshme për të ndryshuar cilësinë e jetës dhe për t'ju ndihmuar të arrini ndryshimin për të cilin po përpiqeni. Para se të vim tek pyetja konkrete, cili është ndryshimi për cilin ti po punon në jetën ardhme të afërt? Karriera është diçka që s'ka fund. Edhe unë gjithmonë kam me punu që të jem një shembull për gjeneratat e reja, se si duhet punu, si duhet të arrihet karriera me mund, edhe me punën tonë. Mm-hmm. Edhe si duhet të shërbesh vendit tonë. Një ndryshim të vogël që ti don me bën karrierën tonë. Një ndryshim, s'kisha thonë, synoj ta kem tarë me një PhD, mm-hmm. se vetëm ajo më kam betë. Po. Edhe shërbimi diplomatik ku ne du shumë zemër. Mm-hmm. Mendon të bëhesh pjesë e ti? Nuk e di, por nuk do thotë që ti jesh diplomate, mund të shërbesh vendin tënd jashtë. Çdo qytetar që del jashtë Kosovës edhe promovon Kosovën, mm-hmm. vendin ton, mm-hmm. është ambasadori vendit. Po, absolutisht, pa diskutim. Bile, po. Më të mirët janë ata ambasadorët që janë pjesë e artit edhe e sportit. Këta janë ambasadorët. Këta që janë pjesë e politikës. Ne, gazetarët, jemë ambasadorët, po, artistët, njerëz të suksesshëm, edhe pse nuk jetojnë Kosovë, ata mm-hmm. e përmendin Kosovën. Po, absolutisht. Këtu, këtë pikë doshta me përmend punën, angazhimin e palosshëm që kanë dhënë për shtetin e Kosovës shqiptar-amerikanët. Edhe që vazhdojnë me dhonë, ata i kom mishë matë mirë të mi, se e kom po nga ofër që ka bojnë për jo Kosovën. Jo vetëm të tutë, për të komplet Kosovës. Po, duke mësë doshtë me anashkalu asë Evropën. Asë Evropën edhe pjesën tjetër të diasporës. Po. Natyrisht edhe jo pa të drejtë jemi populli më pro-Amerikan në botë, sepse Amerikën e kemi pasur aliatin kryesor në shtetëpërmimin e Kosovës. Edhe natyrisht që duhet ta kemi. Lume shpejt kaloj raundi i parë i hapjes së kartave në tri perspektiva të jetës tënde. Tregom si je në këtë pjesë, po ndihesh? Mirë shumë. Kom rikthy pak, po të përplasje në për etapa të ndryshme, po të njohim dal nga dal për te i profesionit edhe personalisht edhe në karakter si është Lumja, por kemi edhe shumë çka për të biseduar bashk. Jemi sërish bashk, të dashur dëgjues të Radio Kosovës në emisionin Hynesha, ku përballë meje sonte është zonja Lumturie Beka, drejtoresh e Departamentit për Marrëdhënie me Publikun në Kolegjin e Kirurgëve të Kosovës. Ajo po bën hapjen e kartave të jetës së saj në tri perspektiva. Luma, je gati për raundin e dytë? Po. Zgjidhni kart nga e kaluara. Të pardon, hajde. Oh, si? Si e shet kaluarën e saj, Lumturia? Është një kapitull që e mbaj në si pjesë të jetës time, edhe që s'mundesh me anashkalu asnjëherë. Çfarë kapitulli është? Fëmiria, zhvillimi. Çfarë kapitulli? Kapitulli mirë, kapitulli i dhimbshëm, sfidues. Dëgjoj, asnjë kapitull komplet nuk është i mirë, pa dhimbje, pa ka pak vështirësi. Jeta nuk është interesant vetëm të qenë në të mirë. Nuk është gjenore. Jo, nuk është. Po si e shet ti në përgjithësi? E shet si kapitull që ka qenë më shumë pozitiv, më shumë i dhimbshëm apo më shumë sfidues e kaluara jote? Si e përcakton? Besoj që më shumë sfidues, sepse je në hapat e karrierës dhe e mendon ato që don me arrit. Edhe nuk je asnjëherë e ngopur me veten tënde. Cila ka qenë sfida më e madhe në jetën e Lumturisë? Jo profesionalisht, personalisht. Sfida mund them që jëmë përbol me një humbje shumë të madhe, ka qenë vdekja babajtim. Për cilën unë ende nuk besoj që nuk është në këtë botë. Po është ligjë natyrës dhe nuk mundem të luftojmë ose të ndryshojmë. Pak më herët ma the një amanet që ta kalon baba, po cila është një fjalë tjetër që të kujtohet gjatë gjithë kohës e babajtën? Me ju ndihmu njerëzve. Mbetet kjo? Po, me ju ndihmu njerëzve. Ai ka qenë humanisti më i madh që unë e kom
taku edhe dire më sot. Nuk o që e kam baba, por ne o shumë vështirë me ju afru ati le më me nëzonë, sepse ka qenë njëri tilë. Të ka eduku, të ka japë mundësin, të ka përkro, por ka qenë shumë humanisti madhë. Është një pyetje brenda kohartave, nuk e di nëse ka me tro, por gjithsesi unë po ta bëj se shumë po më intereson me ditë. Nëse do të kishe pas mundësi me a shkru një letër babit, cili do të ishte mesazhi më i rëndësishëm për të? Mesazhi për babain tim është se unë e mbaj ende në zemër amanetin që më ka dhonë. Kom me u mundu që aj me mu edhe që është në atë botë me qeni knaqun edhe për të arriturat e mija, se asë një prind nuk ka dëshirë me po fëmine vetë keq edhe ju mirë. Edhe kom në mesajës në fundi kom me thonë se gjithmonë kom i kujtu ditët, këshillat, bësa dhe kritika që mi ka dhënë. Unë jetoj ende me ta. A të ka kritiku shpesh? Jo shumë, për gjithë gjatë jetës time, tri herë më ka kritiku, edhe jo me zatë në altë, po... Kretë po. Dhe më thonë, bisejde si për... Njënën prej kritikave, mund është me nda me neve? Njënën prej kritikave, që... Besnik banu po besë kërkuj mu si në zanë. Sëpse është njës prej jetës vetë edhe prej rrethit ku jetojmë. Mirë, po të shohë shumë të emocionuar, nuk do të hy më në këtë pjesë. Unë e di mirë lidhjen tënde që ke pas me babajnë. Me gjitha të unë të siguroj që ajo shumë krenuar me të arriturat e tua edhe me personalitetin që ti e ke krijuar ndër vite dhe ti eshe sigurt që amanetin e ti për t'ju ndihmuar të tjerëve je duke e quar mjaft mirë në vend për aq sa unë të njoh dhe për aq sa publiku të njeh. Çka thot e tashmja në këtë pikë, zgjidhe një part. Nga cili gabim keni mësuar më shumë? Nga cili gabim kam mësuar më shumë, du ta marr një pjesë të studimeve, një kod studimeve që komendu që kom mësu shumë në provimin e sociologjisë, media dhe sociologjia që ka qenë në master, por nuk kom mësu edhe profesori pa ka qenë shumë i zhgënyu me mu se nuk e ka pritat atë rezultatimin edhe kjo ka qenë ajo periudha që e veçoj. Për ndryshe, profesorim Anton Berishaj është njeri shumë i mirë, që edhe sot edhe kësaj dite unë komunikoj me ta edhe këshilohem për shumë tema edhe çështjet që kanë bëjë me jetën edhe me perspektivën. A bën shpesh lumja gabime në jetë? Mundohem mos me bë. Nga një herë edhe ajo vullneti edhe dëshira për me qenë ofër të dashurve tu, shoqeve, shokve, miqve, dashamirësve, kanë njerë të bënë edhe me gabu. Qëka e cilëson gabim që ndrimin në ofër të tyre, ndoshta të bërit tepër për ta? Po, po. Sepse, ndoshta aty, ata nuk ndihen mirë që unë jam shumë e kujdesshme për ta edhe dojnë atë rahatin e vetë. Rahatin e vetë. Mirë, ka momente kur ndoshta aty kjo të bënë me undit anë shkallume nga ta? Jo, sepse me ko e kuptoj se unë kam qenë e tepërt. Në kujdesin e tyne. Me ko. Edhe çka bën në këtë pjesë? Distancuash? Jo, nuk distancuon, apo e përmirësoj atë gabim. Mirë, nuk është ndonjë gabim kush e di se sa i madh kujdesi ndaj të tjerëve, në fakt të tjerët duhet ta marrin si diçka shumë pozitive, por tash varet prej individit edhe karakterit individual se si e perceptojnë. Gjithsesi nga një herë po respekti i madh që ki për persona të caktuar bën mundi të tillë. Sepse ti dëshiron që ata të jenë yje tek sa i bote. Edhe ndoshta kjo
pak të bën që në këtë periudhë, në këtë periudhë të kohës në cilën po jetojmë, është fat i madh me pas dikën që të respekton edhe ka dëshirë me që ti më qenë mirë, duke ditur faktin se sa shumë jemi larguar me njëri tjetrin edhe mes familjesh, se mos të flas mes miqve edhe shoqërisë. Gjithsesi unë besoj që ende ka njerëz të cilët e vlerësojnë kujdesin, e vlerësojnë dashninë, sado që ajo mund të jetë tepërt ose jo, ka njerëz të cilët janë mirënjohës edhe munduhen me ta kthyer në të njëjtën mënyrë. Çka thotë e ardhmja dhe e fundit për këtë round, zgjidhni një kartë. Fiks për ty lume kjo pyetje, po të lidhen kartat. Në lidhje me dy kartat e mëparshme, merrni parasysh shembullin më poshtë. Për të përmirësuar ose zgjidhur temën që po diskutohet, mund të mendoni të lexoni një libër. Cilin libër do të zgjidhnit dhe pse? Aktualisht jam duke lexuar librin 12 rregulla të jetës. Është një autor shumë i njohur, një shkrimtar shumë i njohur, Jonathan Peterson, ku t'i jep 12 rregullat se si duhet t'i përdorësh në jetën tënde. Unë jam gjysmë në rregullën e tretë. Okay. Kështu që për mua është më rëndësi një faqe 2-3 me lexuar brenda ditës edhe me kuptuar ato se koha është ajo që na penalizon. Po natyrisht. Shumë gjatë kësaj periudhe edhe ju kisha preferuar gjithve që ta lexojnë këtë libër. Asaj për këtë libri që është që ma ka dhuru akademiku jon shumë i respektuar edhe krye parlamentari par i Republikës Kosovës në gjatë datësi, është një liber psikologjik, edhe cili quhet rruga që rallë ndiqet. Edhe këtë ja u kisha sugjeru të gjithë dëgjuzve tuaj që ta lexojnë, sepse të mëson, të motivon për jetë. Në këto dy libra, cila ti po i përmend, a mendon që për të gjitha situatat që ne folëm në jetë, për të gjitha sfidat që i ke pasë, sukseset, momentet e dhimbjes, të kanë ndihmu që ta kuptosh jetën ndryshe? Janë një mësim. Janë një mësim sepse as kush në jetë nuk është i suksesshëm, i përkryer, i dëmëtën që ka rritë pa probleme ose pa ngritje dhe ulje dhe ngritje, ose dhe ngritje dhe ulje, është dhe ajo, ngritje dhe ulje pjesë e jetës. Kështu që këto dy librat bëjnë me kuptu se jeta nuk është e lehtë, suksesi nuk është i lehtë të arrihet. Mbajtja karrierës, suksesit, arritja dhe suksesi ka sfidat e veta, por mbajtja e suksesit është ende më sfiduese. Është shumë sfidues. Dhe ende më e rëndë. Po, dhe më e rëndë. Folëm për librat, e di edhe e shoh që jeni e dhënë pas leximit, po si qëndron me pjesën e artit edhe me muzikën lumturia? Unë jam mbështetja, së mëjë me thonë, ma e madhe, por ma të sa mundëm e artit edhe e kulturës. Sepse këto dy ata zbukurojnë jetën, ne kemi artist shumë të dalum që na bëjnë krenar anën bandë botës. Edhe për mos mi përkra ata është... Gjë e mirë, natyrisht. Po si qëndron me muzikën, me dëshirën për të gjë muzikë? Dëgjoj muzikë të zhandrëve të ndryshme, por për mu, edhe besoj edhe për gjithë tjertë, që dire me tani, një qëmija pagarusha është ajo që është e pazavendësueshme. Dhe e pavdekshme. Dhe e pavdekshme. Mandi është... Sabri Fizullahu. E shumë të tjerë. Mirë, jo pashkas po ta bëje dashur këtë pyetje, sepse në këtë pikë të emisionit unë kam zakon të pyes mysafirët se çka dëshirojnë të dëgjojnë në valët e Radio Kosovës. Kështu që cila do të ishte dëshira jote muzikore që ne mund ta plotësojmë vetëm për ty sonte? Shiu në Prishtinë. Merr ma shiu në Prishtinë? Të Sabri Fizullahut.
Mirë, do të të gjojmë vetëm për dëshirën e hyneshës si me përsonte, shiu në Prishtinë, ose merë ma shiu në Prishtinës, kështu diçka është titulli i këngës, nga Zoti Sabri Fejzullah, ndërku që rikëthehemi me raundin e 3 dhe të fundit të hapjes së kartave të zonjes Lumturie Beka. Mosu largoni nga ne. Jemi bashkë në raundin e 3 dhe të fundit të dashura e gati zgjedhë një kartë. Ka anu ka mesi i artë, sonë të lumëturia, kritë kartat mi ka marë në mes. Qëfar mendime është të pakëndshme, keni zakonisht për atë që keni diskutuar? Të pakëndshme? Mm-hmm. Nuk kam pakëndshme. Hiq fare? Jo, s'kam. Në të kaluarën të ndërë sigurt? S'kam. S'kam unë ti? Nuk kam, do më thonë, këtë pjesë të pakëndshme nuk du zonë me diskutua s'me mendu. I rikëthen në pozitivitet edhe në të këndshme dhe ato momentet këshia? Jeta të balafaqon me situatat ndryshme, si thash edhe ma përpara, mm-hmm. po duhet i menaxhash. Kështu që pa këndshme, ka situatat pa këndshme, por nuk isha dosht ti të hapi atë pjesë. Mirë, sonë të lumëtëria dënë me qëndru veç të pozitiviteti, të mesajët e mira, kështu që dhe respektojmë vendimin e saj. Nuk është, dhe më thonë, gjdo gabim që bënd të mësën, mm-hmm. ose gjdo dështim bënd matë fort, mm-hmm. por në këtë pjesë nuk kisha dashur shumë me diskutu. Mirë, është un anoj shumë ka pozitiviteti edhe du vigjera pozitive. Edhe kështu që është mirë gjithë me mendu vetëm ka pozitiviteti, jo ka negativiteti. Sigurisht e mundur se mi bën një shoqëri toksike. Është pak problem se cilin e sheh duke u anku. Jo, Kosova është vend tranzicion, është e pritshme kjo situatë. Po besoj që me kalimin e kohës sa më shpejt kaloj këtë tranzicion, absolutisht. Mirë, çka thotë tashmja në këtë pikë? Zgjidheni kartë. Formimi reaktiv është një mekanizëm mbrojtës në të cilin një person sillet saktësisht e kundërta nga ajo që ndihet. Për shembull, kur një person është shumë i pasigurt dhe i friksuar, ajo se ajo sillet në mënyrë arrogante dhe provokuese. Kur dhe si e përdorni formimin reaktiv si mekanizëm mbrojtës? Jepë një shembull. Oh, në profesionin tonë të gazetarisë është gjithmonë një stres në tension edhe në presionin e kohës. Kështu që në rastet më të ndjeshme, mu të thëmë që kur kam qenë pak arrogante, që nuk du me përmen këtë pjesë, kanë qenë... është normal edhe me qenë, kur ka qenë ajo periud, kur te je detyru? Jam detyru kur e shisha sekonda që e në domecë edhe në shisha e sigur ta do të arri kohën për me transmitu lajmin. Mm-hmm. Kjo ka qenë, kjo, edhe për se cilën gazetar kjo është. Se cili... Për ty personalisht mbetet kjo formimi reaktiv si mekanizëm brojtës. Po. Kjo reakcion. Po. Mirë, në rastet të tjera të ndodhë që të silesh në forma arrogante ose provokuese për ndë një rast? Kush ponon shumë, kërkon shumë. Mm-hmm. Unë gjithmonë jam i thara asaj që ekipit tjetë cion. Në gazetari, dhe më thonë, kjo dhe më thonë, është vetëm e përfunduar, dhe më thonë, se pa një ekip profesional të shpejt, nuk mundesh me arritë qëllimit që ki, nuk mundesh me transmitu lajmin, kronikën, storjan, deri tek qytetarët e Kosovës. Si ndodhë, si është situata në këtë rast tek kolegji kirurgëve të Kosovës? Tek kolegji kirurgëve janë... Në kuadrët kolegjit kirurgve ka shumë departamente që janë funksionale edhe që janë në shërbim të kirurgve të Kosovës. Qëllimi kryesori kolegjit është të afroj gjithë kirurgët. Po, për të për ty personalisht, atë ndodhë atë me pas në një sjellje arrogante të provokuese? Jo, se më vjen, edhe pse nga njëherë krijon situata të pakëndshme, por mundohem ta mbaj veten se e di që janë një kategori e njerëzve shumë intelektual, edhe shkencor, edhe duhet me frenu veten atë. Ka janë kanë momentet ku lumesh për ta. Janë dëgjoj, mjekët e kanë botën e vet. Po, absolutisht. Po cilat janë momentet kur lumja është për ta? Duron edhe mandej vjen një pikë që thu
Okej, që ta shu bu bolma. Momente, s'kisha dosht mi vequ, po për shembol... Hajde një të vetëm. Kur... Ju shumë ekstrem. Nëse e marim kolegjin e kirurgve, nuk kisha dosht me shtin këtë pjesë këto. Se të ndodhë dhe atë? Jo, nuk më ndodhë ka njëherë se duhet mi prite, duhet mi thirë pak ma shpeshe. Për mi bashku një komunitet që janë mjekët, duhet me pas komunikimin shumë nivel modest edhe të doshtun për ta. Po, kur i ke shërby ministrisë të shëndetit? Aty ka qenë, po. Aty po? Po, po. Aty se, aty jemi balafaqu me situata shumë atranda. E kemi bo si ekip. Kosova ka pas privilegj ta këtë një ministrë si ka qenë profesor doktor Rifat Latifi. Edhe ai e kërkoj këtë pa mundurën bëhet e mundur, po nga të gjithë. Po e gjithë procesi punës nuk unë varke nga ne. Po, natyrisht. Kështu që nga një herë kom shpërthyn këtë pjesë. E kuptushme, natyrisht. A do t'ishe rikthy në një pozitë politike? Për aqë kohë sa ke shërby, a do t'ishe rikthy sërish? Unë në këtë qeveri, në atë periudhë kohore, sa kam qenë pjesë e kabinetit të profesor doktor Rifat Latifit, kam shku për Rifat Latifin. Personalisht për të? Jo për partit politike. Qartë. Vëtëm për personalitetin e ti, se ka mendu, edhe gjithë Kosova ka mendu, që ka me pas një transformim të rëndësishëm të sistemit shëndetësor. Për me pas një transformim t'il të rëndësishëm, kërkohet në bështetje e jashtë zakonshme e institucioneve, në këtë rast qeverisë të cilës na ka mungu në atë pjesë. Fatkeqësisht, është përkeqardhje kjo pjesë, me gjitha të ne mbesim gjithmonë me shpresën edhe me urimin që sistemi, sidomos sistemi shëndetësor në Kosovë të ketë një përparim më të madhë dhe Kosova të ketë një sistem shëndetësor që i afrohet edhe vendeve më të zhvilluara evropiane. Mirë, është koha për kartën e fundit, jemi në minutat e fundit të këtij emisioni, çka thotë e ardhmja për lumturie Bekën? Në lidhje me dy kartat e më pashme, merë një parasy shambullin më poshtë. Përcaktoni një qëllim për të cilin do të punoni. Qfar zakonesh pozitive duhet të prezentoni, forconi për të realizuar ndryshimin që dëshironi dhe si do të bëni këtë. E dashur është paka shumë e njejt me pyetjen para proke në cilën ti veçu përgjigje. Unë po propozoj që të androjmë kartën, të marim një kartë tjetër. Në lidhje me dy kartat e më pashme, merë një parasysh shambullin më poshtë. Përcaktoni një qëllim për të cilin do të punoni, për çfarë duhet të shpenzoni më pak kohë për të arritur atë? Më pak kohë, koha nuk është asnjëherë e mjaftueshme, nëse don me punu edhe nëse don me... Po cili është qëllimi, në këtë rast, cili është qëllimi ytë i afërt për cilin ti do të punosh? Unë e kam arrit qëllimin profesional. Ok, në aspektin personal? Në aspektin personal, qëllimi im është që një patë dhe mbesat e mija të isho ku kam ndëshirë. Unë kam 13 një patë dhe mbesa. Mashallah. Të cilët, po, të cilët, bota ime janë ata. Se cili maj sukses shumë se tjetëri. Studiojnë në universitetet ma prestigjioze të botës. Do të kemi mjek tashëm, do të kemi inxhinier, jurist, diplomate tashme, do të kemi biznismene tashme. Kjo mu më bën me u plotësu si person, edhe e di që këshila ime që ju këmë dhonë, unë aty në gjithmonë, edhe kam ju dhonë, nuk është hasë në veshtë shordër. Kjo është qëllimim. Ndo shë paraksoj dhe kryimi familjes tënde personale, pse jo? Shohim në të ardhmen. Kjo është pjesë e fati gjithësi, me gjitha të, unë uroj që ta kesh shumë shpejt, natyrisht, edhe uroj që qëllimet tua për nipat edhe mbesat, për të cilët ke një përkushtim të jashtë zakonshëm, të shkoj në vendin e dur, edhe ata vërtet të të bëjnë krenar në një të ardhme të afert. Faleminderit, pa tjetër, faleminderit. Sepse janë në rrugën e dur. Absolutisht, kam dyshim. E dashur, kjo është fundi i hapjes e kartave të jetës tënde në tri perspektiva. Ta shkret në fund pas 25 minutash bised, tregom si pëndihesh edhe cili është reflektimi ëtë mbi vetën. Mirë, pëndihem mirë, shumë relaksume, shumë rahat, komod,
sidomos kur kam përball një prezantues e tillë. Por reflektimi im është që gjithë njerëzit, gjithë qytetarët e Kosovës ta ndihmojmë njëri tjetrin. Pa qenë bashkum nuk mundemi me arrit asgjë. Shumë porosi e bukur për fund të këtij emisioni. E dashur edhe një herë faleminderit që gjete kohë të jesh sonte me ne. Unë të uroj gjithë të mirat edhe po shpresoj që do të shihemi edhe në rrethana të tjera dhe për suksese të tjera. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi.